Surja El Gjumua, një mbëdjeta jete. Me emrin e Allahut, më shiruesit, më shirplotit. Allahun e përlevdon gjithë shka që gjendet në qjej dhe në tokë. A është sunduesi, i shenjti, i plot fuqishmi dhe i urti. është a që usoli analfabetëve një të dërguar nga gjiri i tyre, për të lezuar atyre shpaljet e tijë për t'i pastruar e për të mësuar librin dhe urtësin, ndonë sa ta më parë ishin vërtet në humbje të plot. A i do të adërgoj atë dhe të këtë tjerë musliman nga ta, nga ta të cilët ende nuk u janë bashkuar, a i është i plot fuqishmi dhe i urti. Kjo është dhuntia e Allahot, a i a jep atë kujtë doj. Allahu zotërën dhuntit të madhe. Shambulli atyre që ju besua te vrati, por pastaj nuk e zbatuan atë, i shëmbëlen gomarit, që vetëm sa i mbart librat. Sa i keq është shambulli atyre që mohojnë shpaljet e Allahot. Allahu nuk ju dhëzon në rrug të drejt keq bërësit. Thua ju hebrejnve, në qovë se ju pretendoni se jini të vetmit miqë të Allahot nga të gjithë njerëzit, atëherë dëshironi vdekjen, po të jeni të sinqertë. Por ata kur nuk do të dëshirojnë vdekjen, për shkak të veprave që kanë bërë duart e tyre. Allahu i njeh mirë keq bërësit. Thuaj, vdekja prej se cilis po ikni, do t'ju arri. Pastaj ju do të kthejni të kaj i cili e dit të pat dukshmen dhe të dukshmen, dhe aji do t'ju njoftoj ju për atë që kini bërë. O besimtarë, kur të thire një për të falur namazin në ditën e premte, nëzitoni për të përmendur Allahun dhe pezulloni të Kjo, që të adini, është më mirë për ju. Dhe kur të përfundoj namazi, atëherë shpërndahuni në për tokë, kërkoni nga mirësitë Allahut dhe përmendeni shumë Allahun, në mënyrë që të shpëtoni. Mirë po, sa herë që ata shohin do një trekti ose lojë, shkojnë të kajo e të lënë ty në këmbë. Thuaj, ajo që është të kë Allahu, është më e mirë nga argëtimi e nga trektia. Allahu është dëruesi më bujarë.